Mandej një rast tjetër që e kujtoj, po më lidhen ato, me 28 shkurt 1998-ës, ishëm tu i vizitu ato nanat me fmi, po thojnë në mrena në Drenicë ka luft, nuk muni me depërtu. Po. Unë me një kolegën tem, Selime Nura, edhe po thot ajo duhet me shku se i kanë largu popullatën gjatë natës edhe po zhvillohet luft një Adem Jashari, po thojnë që është o dalë n'mal, ai pe mbron krejt Kosovën. Po. A shkojmë, thash, po shkojmë. Po. U nisëm na rrugës andej, edhe kur mrrim, po thojnë, nuk guxoni me shku atje se ka luft, po. 10 vetë i kanë vra mramë, te ajo familja e mësusit, që patën vra mas pari. Po. Thash, po, sa vallaj, edhe shkojshin me po, ato artileria e ushtrisë sërbe me tenka, me po, ato të organizum. Na mas tyne, po, kerri ish i me tabelat të regjistrimit gjerman që na kanë dhonë. Na dy femna, qa po di unë, depërtum. Kur mrrim aty, punkti policisë, menjëherë te fabrika e municionit, thojnë, nuk muni me shku, doni mu kthy mrapa. Qysh mu kthy mrapa? U taman, derisa mu kthy mrapa, ka erdhëm, ata me maska, policët e tyne ushtarët, kur na kanë pa neve si femna, më kujtohet që ky moment ai i pështetur me një lis, ma boni kështu. Ecne. Ec mrapa, tash qysh me ec mrapa. Thom drejtën pak u frigova, se po. Thosha, për është qasë, po më shkon kerri, po bjen po. Dikun, edhe çka bona, kurgjë s'bona. Thot Selimja, ktheu fet mrapa, ngadale, mirë je, drejt edhe, taman afrohemi një autobus. Po. Plot, tu janë pregadit me dal, u nis për... Me u largu. Me u largu prej fshatit. Po. Kur e sheh autobusin, thot ndalu t'i dal përpara, mos të kalojnë se ish kolona e me tanke po. Që kishin hi edhe nëpër kaçuba me sulmu fshatrat. Gratë, kur edhe qato s'e harroj, me djepa nëpër nëpër fusha, nëpër tokë, i kishin qitë fëmijën me djepa, i kishin mlu, edhe mundojshin që qaty me shpëtu, me mendu për një ma të mirë, një sigurim. Dul Selimja e ktheu autobusin edhe na prap, na u desht prap me u kthy ka ajo fabrika e municionit, ka ishte ajo familja Jasharajve, kur mrrim ato, ai po shan sërbisht, e thot, më falni shprehje, një fjalë banale që shajnë, qysh kanë guxu, tha këto dyja me kalu knej, po. Qysh kanë pas drejt, a din gjuhë, a s'din gjuhë. Po. Deshti Zoti, as na murën informata, as na pytën kush jemi. E kanë pa vetëm targat e huja. Po, mendun që jemi ndërkombëtare, po. kalum, si kemi ardhë mren në Prishtinë, mezi, kur në ora 8 mramje mrrim, prej këtyne kolonave, kolonave tankeve edhe prej punkteve që kish edhe ka Mitrovica, na ka prit doktoresha Vjosë, po. Menjëherë, thot, shpejt, thot, po presin zyra amerikane ka qenë në Dragodan, me dhonë deklarat, ku keni qenë, se na i njoftum pak a po, shumë. Po. I dhamë ato deklarata, tregum krejt si është situata, popullata që kanë dalë nëpër fushë, s'din ka me ikë, edhe ma, të dyjat na murën nga një dhomë me pa sa çfarë deklarate. Vjen keq që s'e kom marrë deklaratë, se kom lypë mas luftës se shpësum, dulëm prej lufte, e dhamë atë tonën sa mujtëm.